Pas më pak si një javë nga deklarata se do të dekretonte datën e zgjedhjeve të pjesshme në 6 bashki, presidenti Ilir Meta e bëri zyrtare. Pasi e paralajmëroi edhe në një emision televiziv të mërkurën në mbrëmje, Meta firmoi si mëngjesin e kësaj të enjteje dekretin që zyrtarizon mbajtjen e zgjedhjeve të pjesshme në 6 bashki që prej kohësh janë pa kryetar të zgjedhur. Nuk ka patur asnjë informacion nga këto institucione dhe presidenti ka bashkëpunuar me to, sa po u bë qartë që nuk mund të ketë një vendim tjetër të gjykatës kushtetuese në të ardhmen. Prisnin që të kishim mundësi qytetar të zgjidhin kudo, jo vetëm në 6 qytete. Vendimi i gjykatës kushtetuese e bëri të pamundur. Atëherë, ne të paktën këtyre 6 qyteteve të mos u mohojmë të mundësi, prandaj ftoj të gjithë të japin alternativat më të mira. Me dekretimin e zgjedhjeve të pjesshme, kreu i shtetit bëri një kapërcim të qëndrimeve politike të mbajtura publikisht, ku kishte deklaruar se nuk i njihte zgjedhjet lokale të 30 qershorit 2019, në të cilat mori pjesë vetëm Partia Socialiste. Në atë kohë Meta shpalli edhe një dekret të paprecedent, që i anulonte ato me pretendimin se kishte informacion që në një protest të opozitës në ditët e para të qershorit 2019 do të kishte dhunë ekstreme. Madje presidenti shkoi edhe më tej, duke dekretuar edhe një datë tjetër zgjedhjesh më 13 tetor 2019, datë që juristët e konsideruan si nul, por që ishte një tentativë për ta futur procesin në ngërç. Ndërkaq dekreti për mbajtjen e zgjedhjeve të pjesshme për pjesën më të madhe të 6 bashkive pa kryetar, duhet të ishte bërë me kohë nga presidenti, i cili duke anashkaluar si çështje, ka shkelur edhe detyrimet kushtetuese. Një pjesë e bashkive që janë pa kryetar për shkak të prekjes nga ligji dekriminalizimit, shkarkimeve apo edhe rastet e vdekjeve, kanë mbetur pa drejtues, thuajse që pas zgjedhjeve të 30 qershorit.